Dhe ato vitet 60 që në fakt janë vitet 69-70 prafërsisht kjo periudhë, domethënë është periudha e vlimeve të mëdha, qoftë të trendeve të muzikore, qoftë filmave, po kam pas fatin e mirë që kam pas shfaqje shumë të mira në teatrin e Prishtinës, edhe atë brezin e aktorëve shumë mëdhej, unë i kam parë si fëmijë, Katarina Jesipi, bie fjala, ka qenë jashtëzakonshme. Dhe kam ndjek edhe Radio Prishtinën, kishte adaptime për fëmijë, radio drama për fëmijë, çdo diele ka qenë në mëngjes në orën 8, edhe dëgjojsha me pasion, domethënë ka qenë diçka jashtëzakonshme. Edhe pastaj edhe orët gazmore që kanë qenë një humor, jam adhurues shumë i madh i humorit, i satirës, sepse me humor dhe satirën njeriu e plotson veten, krijon një optimizëm. Ka qenë radio, po, në radio shumë interesant, ka qenë ora gazmore, ka qenë. Çdo diele ka qenë mbrëmje, çdo diele, ora gazmore, Migjaram që quhet ai fitim. Po nga viti 67-8 derisa u mbyll radioja, domethënë kohën kur hyn masat, ka qenë ora gazmore. Radioja ka pas edhe pika tjera shumë të rëndësishme, ka pas variacione poetike, ka pas radiodramën e ka pas, që se zgaboj, ose çdo tentë, ose çdo premte, po ashtu dhe variacione poetike në emision. Ka pas edhe këndimi, leximin e prallave për fëmijë, i dëgjojsha me pasion, ka qenë në vitet tëra Safet Rrugova ka lexuar në mënyrë të mrekullueshme ato prallat për fëmijë, ka ora 8 e mbrëmjes që faktikisht i vinin në gjumë fëmijët, sikur që ishte trendi atëherë me filma vizatimor para lajmeve që fëmija i shikojnë edhe bien në gjumë. Natyrisht dalja e televizionit bardhëzi ishte ngjarje jashtëzakonshme, por përpas teatrit, domethënë edhe filmin, më kujtohet shumë mirë në normale kur ishim pa të realizuar Luftën dhe Paqen, si sa është më herët, edhe që bërë film Lufta dhe Paqja, dhe ishte tollovi e madhe për ta parë dy vazhdime, domethënë një realizim rus, po jashtëzakonshëm. Dhe faktikisht zbërthimin e asaj aktërvëllimeve të romanit e shije në dy pjesë të filmit, që ka jashtëzakonshme, domethënë. Një genialitet i të shkruarit të Tolstojt, ajo hidhej në si të them në ekran për ta parë diçka dërarritet më të mira ose mrekullit më të mira që kam parë si në zonë normales në aspektin e ekranit, ka qenë pikërisht Lufta dhe Paqja, natyrisht ka pas edhe filma tjerë, po që kam mbetur kujtesë sepse është një përballje, Napoleoni, lufta, djegja e Moskës, ato personazhe Natasha, Andrea, Pierre Bezuhovi, domethënë janë gjëra të jashtëzakonshme që mbesin kujtesë dhe formojnë, e sheh ku është bota, e krijon një vizion për plasjeve të luftarve, të topave, të viktimave, të kalljes krejt qytetit Moskës, strategjia Kutuzovit, bie fjalë generalit rus, se si e mashtron një gjeni të luftës siç ka qenë Napoleoni. Kështu më radhë, domethënë janë segmente të cilat nga dalë krijojnë atë mozaikun e formimit të një personaliteti ose një njeriu i cili kënaqet me arritjet në fushën e artit, siç thash teatri, filmi, libri, që është vend qendror libri, por edhe pjesë tjera, artet figurative, bie fjala, Kosova ka pas atëherën piktor të jashtëzakonshëm, siç ka dhe sot. Piktura duhet të avancohet, sepse piktura ka mundësi si ndër artet të rralla, krahas muzikës, kompozimit, domethënë pjesëve muzikore, që s'ka nevojë të përkthehen. Janë shumë të lehta për të ardhur deri tek receptuesi, deri tek konsumuesi, domethënë ai që i përjeton, që i sheh nëpër galeri të ndryshme. Piktura s'ka nevojë të përkthehet, ajo çka është, shihet vizualiteti. Në atë kohë ka pas arsimtar shumë të mirë në shkolla normale, në fushën e artit, një Engjël Berisha që ka qenë, Kadir Shrama, Suleman Cara, kanë qenë të formatit të piktorëve të asaj kohë shumë interesant. Edhe këto pjesë të ndryshme të artit e kanë plusuar, domethënë atë mozaikun, siç thash, të kënaqësisë estetike që duhet ta përjetosh,
qoftë në imagjinat, qoftë në realitet që duhet ta shohësh për çdo ditë. Qysh na e kishit përshkruar ju personalisht këtë përvojën me jetu në mes të dy realiteteve, të atij realitetit fizik edhe të atij realitetit të librave? Po këto është kuintesenca e pakënaqësisë që ka njeriu me disa rrjedha që ndodhin në shoqëri, që ndodhin në jetën e tij, se gjithmonë nuk shkon bajt, gjithmonë nuk shkon mirë, ka momente të vështira, po ato duhet plotësohen me këtë pjesën tjetër, domethënë, sepse nganjëherë edhe në jetë ndodhin skena surreale që si kap mendja njeriu, ndodhin momente pikëllimi, momente të vështira, momente të pakënaqësisë, dhe ato natyrisht duhet të jetë njeriu shumë pragmatik dhe ta plotësojë jetën. Ta plotësoj jetën me shoqëri, me atë që të ofrohet, me teatrin, me filmin, me gjitha, me jetën e lirë, kuptimin, me pushimet, me gjitha. Unë çuditërisht nuk i kam pas dëshirë kur pushimet, dhe nuk di çfarë është pushimi, domethënë, sepse unë pushoj në fakt duke lexuar, duke punuar, duke arritur, domethënë atë që kam gjithmonë që kam në mendje, edhe kjo më sjell kënaqësi. Tani jam plot, është mosh e ka përcyer të them mosh, kam kaluar në pension. Jam plot, shoh sukseset e brezit tim, shoh sukseset e popullit tim. Nuk është më ajo diktaturë të mërshme që ka qenë qoftë në Jugosllavi, qoftë në Shqipëri, dhe natyrisht nuk duhet pitur nga shteti, duhet të ketë iniciativa, duhet të ecësh përpara, duhet të kesh vizionin dhe të punosh për atë vizion. Nëse nuk punon për atë vizion, s'ke bërë asgjë. S'ke bërë asgjë dhe këtu është e mira e realitetit dhe në gjithë diversitetin që ka Ballkani, këtë si të them kultura, përplasjet kulturave, ka vend gjithmonë për mirë, ka vend për ta respektuar tjetrën, për ta dashur tjetrën. Dhe si duket edhe kjo ka ndikuar që ti dua letërsitë, u lexoj në pak komplekse, edhe letërsi serbe, edhe letërsi popujve përreth, letërsi greke, turke, mbi fjala, po natyrisht qendër gjitha letërsive, kam letërsinë franceze, letërsinë anglo-amerikane, pa shmangu edhe letërsi tjera që janë shumë të mëdha, mbi fjala letërsia spanjolle, me Don Kishotin është pas zavendësueshme, është një kënaqësi e madhe që kam lexuar si normalist mbi fjala. Shumë letërsi tjera, edhe letërsia ruse që përmendet që në fillim, letërsi shumë e madhe, se në shekullit 19 është jashtëzakonshme me Tolstojin, me Dostojevskin, me Pushkinin, që e adhuroj Pushkinin, dhe me jashtëzakonshëm Pushkin. Eugen Oneginin e ku pas dhurat si libër në vitin e parë shkollës normale, është përkthimi briljant i Lazgush Paradesit, Lazargushu me shkruan përkthyes. Është diçka e jashtëzakonshme, domethënë, edhe kjo plotson njeriu. Njeriu duhet ta gjej veten, duhet të shoh çfarë i mungon dhe ta plotësojë atë mungesë. Ana tregoni për shkollën fillore, në cilin vit keni filluar shkollën fillore edhe çka mbani mend për asaj periudhe? Po është vitin 1959, domethënë unë kam pas shumë afër shkollën, edhe që dije kam pa fillu shkollën një 2 javë me vonesë, sepse kishte një aktivitet, ose kishte një diçka në fshat atje, dhe pas 2 javë dhe ishte diçka krejt e re, ai rrethi ndryshëm, nxansa të ndryshëm, të lagjeve të ndryshme. Edhe po unë kam pas një fat çuditshëm klasën e parë që më janë ndru disa mësues. Dhe faktikisht si mësuesit e parë e kam mësuesin e klasës dytë. E njohsi, kam mbamendje kështu. Edhe kam pas fatin e mirë që ka qenë një mësuese e jashtëzakonshme, i detyrohem shumë, Pakize Brovina, i detyrohem shumë, e kam rrejt prirjet e mia për lexim, prirjet e mia për ta shkëputur jetën fratareske dhe për të shndruar në diçka tjetër. Dhe ato finesat që karakterizojnë një qenie, ajo i ka vrejtur. I detyrohem shumë arsimtare sime, mësuese sime, që e konsideroj si mësuesen time të parë Pakize Brovinën. Pastaj, pas asaj janë 4 klasë tjera në Elena Gjika, edhe atje janë vrejtur prirjet qoftë për letërsi, qoftë për matematik. Kam pas mësuese Farie Shitën, ka qenë të mërshme në kuptimin e kërkesave, por halal, si thuhet, 1000 herë, sepse ka arritur që të ngulit të nxënësi prirjen e njohjes matematike, sepse matematika sot
Qëse jam i suksesshëm për repertoarin tim i botues është duke i falënderuar njohjes të shkëlqyer të matematikës dhe artet tjera ose gjuhën shqipe vetë të pëlqen që kam pas arsimtarë jashtëzakonshme në gjuhën shqipe. Sistemi ishte ky që i bot 4 klasë në Nuk ka pas 4 viteve, domethënë nuk ka pas shqip në me të bayraktarit, duhej paralela shqipe të shkonte në Vukaragjic ose Elina Gjika sot që është, ndërsa paralela turke vinte në e vazhdonte 5-6 këtu në me të bayraktar. Domethënë bëhej ky ndrrim. Edhe kalimi domethënë atje ishte diçka krejt ndryshe. Unë pak e kam një handicap se përmenda më herët ajo periudha e kryerjes fillores. Krejt klasa ime pothuajse shumica shkuan në gjimnaz. Unë isha i vonuar për shkak të problemeve që kisha me shkollën mesme të zanatit në bëgjet që tradhtova babain tim, po ma ka falë atë tradhti. Edhe normale natyrisht kam qenë në nxënësit më të mirë. Shkuaj në normale me njerë mbas fillores? Mbas fillores, kur shkollë mesme, konkuron, provime pranuese, edhe bile më kujtohet, ishte momenti i fundit që zura konkurimin, sepse kisha shkuar në këtë shkollën e zanatit. Zanati pati? Pa ishte zanat, atëherë minjera, kishte filet e termocentralit ka qenë, i duheshin zanat të këtyre mekanikëve ndryshme, çka po diun, salduesve, me hekur me punër. Nuk është, s'është punë në çmimi, po isha i botës librit, isha formuar me teatrin, isha formuar me librin, bibliotekën, isha formuar me gjitha. Edhe të kaloja në një profesion që më jep të kënaqësi, ishte diçka për mua tragjedi. Edhe e tradhtova babain tim, gjoja nuk i arrita të kaloj provimin pranues. Mora dokumentet edhe i qova normale, sepse ishte vetmja normale atë hapur ende, domethënë afati i hapur, edhe kur hyra, po e them, ndoshta pa modesti, kur dolën temat pjefjala qoftë në gjuhën shqipe, qoftë matematik, unë pas 5 minutave i kam thënë përgjigjet. Edhe arsimtarët që na kontrollonin, domethënë na mbikëqyrnin më thonë mendonin që po e lëshoj demonstrativisht. Jo, i kum kryer. Domethënë nga ekstremi i mos kryerjes kalova në ekstremin tjetër për 5 minuta, edhe gjuhën shqipe edhe matematikën. Edhe madje normale kishte problem, domethënë ata që kanë pas klasës në brez e din çfarë kontributi kam dhënë në shkollën normale. Cilin vetë ke shku normale? 1967-68, viti parashkollor, domethënë para 50 vjet, normale ku është sot gërmia që shkohet atje. Domethënë Universiteti Amerikan, kjo pjesa tjetër që dikur madje u shndruan diçka tjetër, edhe diku ishte edhe gjimnazi nuk e di se si i gjuhëve, po, e qërëm qabej, pastaj u zhvendos, tash për momentin çfarë është, nuk e di. Nuk e di, e di që është auku andej. Që shëmbani në mes? Ajo shkolla normale ka qenë tempulli i madh i dijes në atë kohë. Ka qenë me autoritet, ka pas arsimtar shumë të mirë, tepër të mirë, ka qenë edhe një lloj qerdhe nacionalizmit, aty janë gjizur gjitha kuadrat që më thonë edhe kanë personalitet të mëdha, ma vonë që janë formuar, e kanë kryer shkollën normale në atë kohë. Edhe kjo ka bërë që të kesh përgjegjësinë edhe të jesh i dobishëm për shoqërinë. Edhe pothuajse për çdo ditë vinte policia atje, më mbaj mend shumë mirë 68 për shembull demonstratat që ta me radhë. Ajo pjesa e 27 nëntorit ka qenë e pabesueshme, se si u alarmu krejt kolektivi, krejt arsimtarët, u ndalë rryma, domethënë ishin detyrimisht ne duhet vinim edhe të bashkangjiteshim turmes së demonstrimit. Dhe kanë bërë shumë arsimtarët, ata që kishin një vizion që na nxjiznin me idetë rilinjes kombëtare, me idetë patriotike, pavarësisht ato ku familjet i kishin pak a shumë, ishin të formuara, siç thash edhe më herët, për frymën e Kongresit Manastit ose për gjitha ato. Po ndryshe është kur bashkimi ban fuqinë, kur ishim di rastet plot kur na kanë marrë përgjegjësi pse është rrëzuar fotografia Titos, pse është bërë ndonjë dëm tjetër ose ka pas plot raste edhe përpiqeshin të zbulonim kush e ka bërë, si e ka bërë, por
ka pas një harmoni e madhe mes nxënësve dhe ka qenë e pamundur për ta zbuluar kush e ka bërë atë veprim. Domethënë ishte faji kolektiv s'mund ta dënonin, kështu që kalonim pa pasoja. Edhe lexonim, atëherë filluan edhe vinë edhe librat nga Shqipëria, librat ndryshëm, letërsi e madhe, ishte një rilindje, faktikisht një rilindje kombëtare nëpërmes atyre librave, kaleshin dorë. Mbaj mend edhe leximin e librit që atëherë ka qenë bestseller i Tratis ka plan Resulit, për shembull. Ka qenë një libër që s'ka pas njëri që se ka lexuar atë libër. Edhe ma vonë, mandaj degeneroi, si e dini ju se si ka ecur punët, nuk po futem këtë kapitull. Por normale ka qenë një formim i jashtëzakonshëm në aspektin nacionalist. Nacionalist kuptimin e mirë, se jo në kuptimin i kërkimit të drejtave që na mungonin. Unë mbaj mend një padrejti e madhe që më është bërë në atë botë në shkollën normale, e kishim një zavend drejtor i cili në fakt ishte shumë i ngarkuar serbisht. Ishte shumë i ngarkuar, edhe bilim që se zgabojmë Bjarmin Kostanović që ka pas. Ai një muaj përpara se të vinte dita e shkollës, se shkolla quhej normale Miladin Popović, dëshironte ta nderonin apo ta vlerësonin, të jepnin një mirënjohje nxënësit që ka lexuar më shumë të libra në bibliotekë. Edhe shkon te bibliotekistin mirë zyrtare ta kërkoj listën e lexuesve më të mirë. Ai ishte i sigurt që është një lexuese apo lexues serb. Ishte i sigurt. Kur ka marrë që unë atë lexuesin më të mirë potencial serb ose serbe, e kaloja me një 30 libra, edhe stopoi, nuk u dha çmimi. Këtë disis më ka mbet kujtesi padrejti tepër madhe që më është bërë. Atë kam parë sa vend që të reflektoj qoftë edhe ai, zamën drejtor serb, të reflektoj sepse tek e fund lexuesi është lexues. Lexuesi s'ka komsi, lexuesi s'ka profesion. Se unë zakonisht ju them, lexuesi është edhe presidenti, lexuesi është edhe kryeministri, lexuesi janë edhe ministrat, lexuesi janë zyrtarët, lexuesi janë shërbisit civil, lexuesi janë ushtarët, lexuesi janë policë, domethënë lexuesi s'ka profesion. Edhe lexuesi duhet vlerësoj ai që ka lexuar libra. Nuk më dha ai çmim edhe gjithmonë e kam peng pse do dhe ai padrejti e madhe. Janë këto momente që mbesin kujtesë. Po e kam tejkaluar. Kam tejkaluar sepse duhej dyfishuar derisa dikuj nuk po i vika mirë që lexoj, atëherë do ta dyfishojmë. Do ta dyfishojmë leximin dhe ja kam parë hajrin kësaj padrejtie, them thojza. A ka ndiku kjo në një farë mënyrë me ju shty, me organizu, ma shumë në luftën? Po sigurisht, derisa unë atë, si të them, atë padrejti unë e kisha nga gjyshi me gjitha të përjetimet që ka pas. Një gjë shumë interesante, gjyshi im që ka qenë ushtar në manastir 1908-1912, ka pritur luftën e parë ballkanike, është dhënë rob se ka dezertu, edhe kanë bart me burgosën e me gjitha deri në Beograd. Dhe ka qëndruar një kohë gjatë në Beograd. Çuditërisht vinë forcat serbe me ushtarake dhe futin në Kosovë, edhe pjesën tjetër të popullatës ka zënë rob, edhe që se hyni në internet e kërkonin një marshin për qendër të Terazijës të Beogradit në atë kohë, është një fotografi që kanë bërë austriakët. Edhe shihet kolona e të burgosënve anash policit se si i çojnë në përburgje. Dhe çuditërisht gjyshi im e sheh mas disa ditës të gjyshin babajnë e veç se kishte parë 4 vjet edhe ai burgosën domethënë. Ky i zon rob si dezertor në luftën e parë ballkanike me gjithat tmerrët që ka përjetuar si burgosën në kalane e Shkupit në Nish deri me trena sikur kërkafshët që kanë ngarkuar, madje thoshte diku rreth 30% asaj mase njerëzore kanë shkuar sepse gjithë rrugë e sipër janë smur nga smurjet të ngjitse si tifoja e zorëve, tifoja e morrit, të mërshme, këto rrëfime i kam nga gjyshi, edhe e di se si gjithë në i vetën kër i thoshte këto. Domethënë na duken si rrëfime, ndërsa i ka pas përjetime të reale i ka pas. Edhe para mendoni. Pse kishte qenë atje? Pse stërgjyshi këtu është problemi, sepse forcat serbe kur vinë në Kosovë, edhe ata pak meshkuj që ishin i zërob. Në 1912.
Shumë e çuditshme, domethënë edhe sheh e takon fare rastisht, ai ka qenë një rastësi. E takon, domethënë gjyshi im, e takon babain e vet që është stërgjyshi im. Bilaj ka mbiemrin, e ka pas emrin Zeneli, nga e kemi edhe na mbiemrin nga. Ndodh kjo për shkak të ngjarjeve në Shqipëri apo Jo, luftat ballkanike, pushtimi i Kosovës në 1912, natyrisht aty ka dorë edhe faktorin ndërkombëtar atë botë, se ju e dini ndarja e kufive, pastaj vjen konferenca e Londrës, vjen ato gjitha që kanë ndodhur. Edhe e tmerrshme domethënë edhe më vonë, pas 1919-s kur vinë kolonit, vinë serbët e parë në fshat, aty unë natyrisht se mbaj mend, se kam lind 52-ën, po ke pas fshin serb e tmerrshme çfarë serbësh kanë qenë, ata që kanë marrë pjesë edhe në këto masakrat që dihen për Pashtice, këto vendet. Keni pas komshin serb në fshat apo këto? Po, fshat, edhe unë kam mësuar serbishten herët, ju thash më herët, unë kam ditë. Po në fakt ata në fëqinësi ishin nuk mund të vreje që kanë tendenca, por ishin pjesë e sistemit, pjesë e asajtit merre që kemë përjetuar, si thuhet shkura të harruara. Ajo është një periudhë shumë e çuditshme, po përfundoi për fakt të faktorin ndërkombëtar. Interesoj e përmendët që keni pas një ndikim prej të ardhënve prej Qafës kur keni ardhur. Po. Kjo lagja është lagja te shkolla të Baraktari. Në atë lagje kam jetuar. Ka qenë ky kompozicion kryesisht njerëz të ardhur nga qyteti. Një lagje krejtësisht e re, ndërtuar dini te shkolla, domethënë përballë Qafës. Po. Edhe shkollës, domethënë kanë qenë familjet më të njohura Gjakovës, Brovina, mbi emrit që janë Stavileci, Rudi, familjet tjera domethënë, dhe kam pas shokë dhe shoqe në atë kohë, kam pas shokë, domethënë familjen e Flora Brovinës, e kam njohur Flora Brovinën që në atë kohë, domethënë me një motër Flora Brovinës, Flutra Brovinën, kam pas klasë me familje tjera shumë, domethënë aristokratike që ka qenë botëkëmtimin e ne që vinim nga fshati, ka qenë pjesë e nomenklaturës ose pjesë e zhvillimit, bijat kompozitorëve, bijat piktorëve, bijat, domethënë drejtorëve të ndryshëm, të emancipuar që ka qenë, edhe ka qenë patimi që t'jem në atë midis, edhe natyrisht ajo ka ndikuar që unë të marr ato vetit e mira, të them, edhe mirë po jam treguar shumë i shkallët, kam ecë më shpejt pak. Kam ecë pak më shpejt. Kam ditur të vjedh, si ku puna e bletës, ta vjedh, ta marr nektarin. Kam qenë gjithmonë ambicioz, kam qenë. Në cilin vit keni filluar studium matematike? 71-72. Çu vendosët për shkollë matematike? Po kam ditë mas mirë në shkollë normale, kam ditë matematikën. Matematikën e kam ditë kështu, edhe sot matematika është shpëtimtare, se funit çdo gjë në univers është matematikë është. Ajo këto si shkëputje prej libra? Jo, ma kanë ndihmuar, përkundrazi janë dy ekstremet që i kam parafruar, kam njohur shkëlqyer vizatimin teknik, diçka pa besueshme, artet figurative, simetrinë, harmoninë, këto janë ligje që faktikisht si letërsi që ka harmoni të figuracionit, të shkrimit, njëjta gjë është edhe tek shkencat. Ka një sistem, ka një rregull. Gjithmonë njeriu që arrin një sukses, dita vetëdijsoj ose ta ndërgjegjësoj vetveten sepse arrin ta krijon harmoninë. Qëse ti krijon ligjin harmoninë që dera është derë, nga dera hyhet, jo nga dritarja, dritarja është për të bërë botën, dritarja është për dritën, dritarja është për ajrin, dritarja është për këto, domethënë duhet dish secili objekt rëndësinë ose peshën e vet ose dedikimin për çfarë ka për njerëzimin, domethënë. Edhe fati që ne ta breza kemi arritur që në një mënyrë ti përballim ose ti gërshetojmë edhe traditën e mirë të pasurisë të madhe të filozofisë, mendësisë të popullit, edhe me letërsinë e përballshme. Unë kam pas fatin që i të shoh këto dhe t'i bëj bashkë të dyja, siç kam arritur edhe shkencën edhe letërsinë, një studoj t'i dua dhe t'i përvetsoj, po ashtu edhe këto dyja. Shumë interesante, një fjala është një libër që ende nuk është botuar, unë e kam përkthyer të gatshme që sa vjet, retorikën e Aristotelit është një kryevepër që se kemi ende në Shqip, edhe pse unë e kam të gatshme për botim. Çdo gjë është e thënë edhe çudi e madhe ato që fliten, ato unë i kam dëgjuar
nga rrëfimet e gjyshit. Domethënë është në ndijen e popullit tonë që dikur kem pas universitete, dikur kem pas zhvillim, dikur kem pas shkolla, dikur kem pas pallate, dikur kem pas jetë urbane shumë zhvilluar. Me fjala në vendindja ime si Boftë është shumë afër lokalitetet më të njohur që ka Kosova, Vendenisin për shembull. Edhe vetë kam shkuar edhe i kam parë në ku ka qenë për shembull rruga e shtruar e atij qyteti para 2000 vjetësh. Edhe kam shkuar në kohën kur është gruri ende i papjekur, ende i gjelbërt, jeshil si thuhet, edhe në njancat të ngjyrës të grurit kam rretur ku ka qenë rruga. Sepse i kisha rrëfimet që ka qenë kështu, jo macat kanë shku, si thuhet, nëpër mure, jo këte. Dhe është pjesa shumë interesante e vegetacionit. Madje flitet edhe nga historiografia që në atë pjesë dikur do të ketë qenë një qytet i jashtëzakonisht i madh. Ende diskutohet ku ka qenë qendra e Dardanisë, a ka qenë Shkupi, a ka qenë për Justiniana që quhet, domethënë lokaliteti i Ulpianës, apo ka qenë në pjesën e zonës ku është pjesa e Gallapit që quhet, ajo pjesë nuk ka vend po thërmove që nuk gjendet nga diçka. Është një mister i cilën më vonë arkeologjia do ta zbuloj. Ka shumë shenja, absolutisht, ka pas minierat shumëta, ka pas zona e thellë llapit atje në Gryk, është jashtëzakonshme, ka lokalitete që quhet pallat, fshati Pallat për shembull. Ai është ndërtuar sipas gjysisë me pallate ka qenë. Ka qenë miniera e arë dhe argjentit. Mendohet që një qytet jashtë quajtur Kosova ka qenë në Grykën ku buron llapi për shembull. Dhe unë me ato legjenda, me ato rrëfime jam rrit, qoftë e familja ime, domethënë nga ana e babës, por edhe te dajet kur shkoj shumë në Llapashticë e epërme. Ato rrëfimet me katallajt që quheshin diva, me këta gjigantët, me këto. Në dukeshin sikur rrëfime, po i analizove, po hyre në letërsi, po hyre në mitologji. Janë gjëra që i njeh, domethënë shkenca, i njeh qytetrimi, i njeh mitologjia. Gjitha me këtë botë jem rritë dhe kjo ka formuar domethënë atë vizionin, atë si të them zërimin e horizontit për ta parë botën pak më ndryshe dhe për ta zhvilluar qoftë profesionin apo edhe kënaqësinë e leximit, bie fjala. Universitetin kemi përfunduar në Prishtinë? Po, unë kam pas fatin që të punoj me librin dhe matematika me korrespondencë ishte pamundur të vazhdohet edhe kam kaluar në letërsi. Letërsisë kam pas asnjë problem, natyrisht ngadalë kam diplomuar diku në notën mesatare të 8.5-9 kam pas. Po letërsinë është ndoshta mungesë modestie ta them, po është diçka jashtëzakonshme. Kur kam shkuar në provime se kam konsideruar veten student, kam konsideruar veten barabartë me arsimtarët, përballasha me arsimtarët, isha shumë refuzues në disa pikpamje ose disa çësje. Kam qenë shumë kritik ndaj realizmit socialist, nga asaj letërsie tepër, domethënë njanshme. Kam pas fatin që të lexoj libra edhe në gjuhë tjera, sidomos me kroatisht e me serbokroatisht. S'kishte libër që s'përkthehej derisa i frekuentoja panajiret, natyrisht ma vonë edhe panajiret ndërkombëtare ku nëpërmes frangjishtës. Kam arrit që kam Cilin vit fillot me studiu letërsi? Letërsinë menjëherë mbas shërbimit të Sharak në 1976. Ku keni qenë në shërbim të Sharak? Në Leskovcë. Kam 14 muaj kam qenë në Leskovcë. Edhe si ushtar, fati që s'm ka dhënë të tenishës, do të ktheheshim në arkivole, siç ndodhi. Kam qenë shumë luftëtar i çështjes. I detyroja ta shikoj atë pak televizion në Shqip që ka qenë, që të mos privohej e drejta që edhe unë në atë kohë mos merrem me ushtrime ndryshme ushtarake, po ta shoh një emision i cili ishte në gjuhën time. Kam qenë luftëtar shumë i madh i drejtës në atë kohë. Unë habitem, po të më zinte të tenisha, fati im do të ishte këtë ndryshe. Të drejtën tha që e lart matematikën. Po, madje kam zënë punë në rilindje. Si çka? Si referent i shitjes librit, kam qenë në shitjen e librit. Edhe ngadal kam arrit mesi viteve 80, domthonë 84, të avancohem në shefin e shitjes librit. Kam njoft shumë shitjen e kam njoft, domethënë përhapjen e librit,
gjithmonë me vizionin që një ditë do të merrem edhe me pjesën kreative të librit. Kam shkruar kurse kam ndaluar shkrimin. Në atë kohë kam njoft penat më të mira dhe kam qenë me ta aty në ndërlindje me Anton Pashkun, Ali Podrinjen, Rifat Kukajn, Faridin Gungën, kështu me radhë, më shkrimtarët më të mirë që ka pas në atë kohë. Njohjesh që në vitin 78 etudje kam pas miqësi të madhe me Ibrahim Rrugovën, me Fjala, me Regjip Qosin, me gjithë njerëzit e letërsisë. Edhe jam brenda saj, pavarësisht që kur më shqitur dëshira dhe për matematikën dhe për shkencat tjera, sepse këto e plesojnë njëra tjetër, ne krijojnë harmoninë e përgjithshme. Që të reflektu gjendja politike në rilindje? Shumë vështirë, shumë rëndë dhe funit ai pushtet për ta shkatruar atë zhvillim që ishte, se gjithë ajo që ndodhi të një tutje ka qenë ndalimi i zhvillimit të qenies shqiptare në ish Jugosllavi. Të mëshme ka qenë, po që krijuar baza, edhe jemi popull që mbjetojmë katrahurat, mbjetojmë tragjedit. Po shumë e rëndë ishte sepse larguan nga lokalet të rilindjes në redaksia e botimeve ka qenë katin e 9, na larguan nga kati 9, 1992, të fillu në 10 filloj, të të njëtën në ndërprerja me Shqipërinë ishte të mërshme, në më thonë me Shqipërinë në ndërprej. Po shkëmbeshim botime, libra, merrim nga Shqipëria çdo muaj me maune libra, shpërndanim edhe libra sidomos letërsisë përkthyer, por edhe letërsisë origjinale, romane të ndryshme, vepra të ndryshme. Edhe po përkthimet letrare ishin të jashtëzakonshme. Se ndodhi çu reflektu që ajo mbyllja me Shqipërinë mandej. Po ajo gjoja u morë si pretekst ngjarje që ndodhen, i kualifikuan, se ato nuk filluan fillimisht ishin protesta studentëve për kushtet e vështira për këto, por ajo ishte me paramendim i pushtetit që ta shndronte ndryshe këtë, në më thonë që gjoja ishin kundër revolucionarët për mbysjen e rendit kushtetuese këto, dhe filluan edhe burgosit e filluan ndalesat, filloi, do më thonë, faktikisht u vutrari i bashkëpunimit me Shqipërinë, edhe faktikisht ajo ishte një sinjal i qartë që do të pengohej zhvillimi i shqiptarëve në Jugosllavi, se filloi një shpërthim i madh. Ju dini Akademia Shkencave, Kosova me 74 u avancua, ishte pothuajse republikë, ju pengonte, filloi zhvillimi i madh, zhvillohej edhe në aspektin e fabrikave, industrisë, gjitha kishin detyrim, gjitha republikat, që pe Slovenisë dhe te Maqedonia kishin detyrim të investonin në Kosovë. Filloi Kosova ta merrte veten paka shumë, natyrisht shumë ngadalë, krahasim me trendet që është dashur shteti përpara, po megjithatë kishte një trend ecjeje. Edhe ajo nuk shihej në sy të mirë. Edhe u morë si pretekst të njëtë dhe fillon problemet e mëdha. Në 2-3 vjet ka qenë shumë të rënda, 2-3 vitet, pa ngadal, morëm frymë disi, edhe fillon protestat, ju e dini me 87, 88, qoftë minatorëve, qoftë kur fillon ndryshimet, edhe asaj pak autonomie që kishte edhe ajo të na merrej, atëherë natyrisht ishte një popull s'mund ta toleronte këtë dhe eskaloi në ato që ndodhen, që para pa një diçka të mëshme për shqiptarët e Kosovës, po ishin në atë kohë zhvillimet ose fryma e organizimit shoqëror që nuk e deshi luftën atë fillim, dhe është diçka shumë e mirë, dhe pastaj u zhvendos në Bosnjë dhe Kroaci, ajo që para ndodhte në Kosovë, sipas asaj çfarë flitej, se nuk kam qenë pjesë si të them asaj nomenklature që ka mirë, po ajo që është menduar që të bëhet ajo ploj në Kosovë, u zhvendos në Kroaci dhe në Bosnjë. Pastaj natyrisht ngadal ishte koha që duhej edhe me armë që të realizohej ajo. Rinia faktikisht proceset fillon me 90-ën. Domethënë edhe çdo vit e vështirë më vështirë, me 92, 93 na fillon edhe na larguan edhe pe lokaleve, ose duhej të paguanim qira, ose domethënë ishte të mërshme ajo. Po mandej dolëm sikur shkollat që u bën bodrumet shkolla, universitetet, edhe ne filluam të organizohemi jashtë objekteve të rilindjes edhe mbijetuam. Natyrisht në atë kohë kam përdorur edhe strategjinë
e shtëpisë botuese Buzuku që regjistrova në momentin kur mbyllej rilinja, unë regjistrova në 1990 shtëpinë botuese dhe nuk e kam regjistruar në Prishtinë, se nuk ma regjistronin në Prishtinë, duhej lokali, kishte rregulla tepër strikte për të regjistruar një biznes, duhej edhe të deponoje në bankë mjete, jo sikur sot që pas një darkë ti mundesh ta bësh një ndërmarrje. Për fat mirë, kishte njerëz shumë mirë, kam shkuar në Gjakovë, në gjykatën ekonomike në Gjakovë, kam regjistruar në Gjakovë, edhe më shërbente kjo selia në Gjakovë me Prishtinë dhe humbja, domethënë, i humbja fijet domethënë pushtetit që të ma ndalonte punën. Duhej edhe në këtë punë duhej shkatësi. Ja kam dalë, domethënë, që nuk ishte ndonjë, ku me ditë, merite madhe trimëria, sa ishte gjeturia, domethënë vizioni për ditur që Rinja ka vazhduar deri pas luftës. Domethënë është ruajt emri, është ruajt personeli, është ruajt gjitha. Mas 99-s me ardhen domethënë edhe të largimin e forcave serbe, filloi një ndryshim krejt tjetër. A keni qenë edhe te Bujku? Bujku, domethënë Bujku e përdori ndalesën si gazetë Rinjës të përditshme, u shndru Bujku, po pastaj mas luftës filloi të dalë rilindje. Mirë po, fillun në... Ishtë ju njerësit e njëjtë? Ne te fusha e librit, po. Mirë po, ishte një ndryshim krejt tjetër, ndoshta faktori njeri ka ndikuar që ato apetitet, orekset të disa njerëzve për të ardhur të pushtetit, për të ardhur të ato, krijoi do probleme tjera. Unë nuk kam pas kohë më të merrem me këto gjëra, sepse nuk janë sjell mirë. Unë e di çfarë kam kontribuar që truhet ajo pasuri e librit, ajo emri i mirë i rinjës truhet, edhe deri në 99-s erdhi liria, atëherë vazhduan, nuk e deshën ndihmën time, atëherë në rregull. Çfarë ndodhi në këtë moment? E vazhduan, po nuk shkoi shumë larg edhe u mbyll, edhe pse ka qenë kuadër të Ministrisë të Kulturës që u formuar nga 2002 tutje, ka qenë 6 të ardhuna personal, rroga, paguante Ministria veprimtarinë botuese, mua ndaloi, në të 6 nuk kam qenë unë, po t'isha unë nuk do ta lejoja, sepse do të përdoreja gjithë mekanizmat deri në Kombet Bashkuara, po ata që mbetën nuk arritën të gjenden si duhet. Atëherë unë vazhdova me punën time, kam arritur të krijoj traditën e panajirit librit nga 99-a, kam arritur që të ndihmoj botuesit e Shqipërisë, s'ka qenë askund. Domethënë në periudhën 95, 97, 98, ai panajiri i pari që është bën në Tiranë në 98-ën, është merite e iniciativave nga Kosova që janë marrë, janë dokumentet origjinale që kemi nënshkruar në Frankfurt, kemi bërë shumë punë rreth homogenizimit, domethënë rreth lidhjeve të mira, edhe sa është ndër veprimtaritë më të mira libri është shndruar në industri sot. Natyrisht ka konkurrencë, dhe ku ka konkurrencë, unë e shoh pozitive, se konkurrenca sjell edhe cilësinë. Sjell cilësinë, sjell edhe fiton lexuesit të fundit. Ku keni qenë në kohën e luftës? Si refugjat në Korçë, 100 ditë. Në Korçë? Në Korçë, po, se në Vllace, një javë Vllace, nuk dinim kur erdhi urdhri që zbrazej kampi, na ngarkuan nëpër autobus, nuk dinim ku po shkojmë. Keni shkuar në Vllace? Vllace dikun me 30-31 mars. Kjo periudhë. Në cilin vit? Në 99, më herë pas 24 ishin bombardimet në mbrëmje, 4-5 ditë qëndruam në Prishtinë, erdhën pastaj forcat policore na hodhën jashtë, edhe ai marshi nga Pas bombardimeve keni shkuar? Pas bombardimeve 4-5 ditë pa punë, nuk largoheshin sikur mos ishin forcat. Një javë ishte në Vllace, dhe të mërshme ajo periudha e Vllacës, në Korçë, por në Korçë kam pas fatin e mirë që më njëherë libri më shpëtoi edhe në Korçë. Lexoja nga 200 faqe në ditë, ajo më shpëtoi nga sepse ne i lam gjitha, nuk dinim çfarë do të ndodhte. I lam gjitha në çfarë kishim bërë gjithë jetën, i lam mbetën. Edhe nuk dinim çfarë do të ndodha, do të kallesh, do të mban, se po, ishin, domethënë erdhën gjitha lagjet, policia me ushtarak me gjitha ato dhe ka vazhdoi kjo kolona? Kolona drejt stacionit hekurudhor, aty grumbullimin na ngarkuan nesër në mëngjes nëpër trena, nuk dinim ku po shkonin. Domethënë rrugës zbritëm nga kisha kur sot e serbe në art atje,
rrugës kryesore, nga Përmendorja, Qafa rruga, drejt. Përmendorja Trekançe që është ajo. Më thënë, aty edhe drejt e kam pa një skenë shumë çuditshme te kjo ura rreth rrotullimi që shkon nalt te Komuna e Re, Dragodan, Arbërisi thotë. Edhe kam pa një skenë makabre që kur nuk më hiqet nga mendja, një ushtarak serb kishin hedhur flamurin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në tokë dhe ai ishte në mes flamurit me atë armatim të tij deri në dhëm. Kur kam pas skenë, kam pas një optimizëm që këta janë çmendur dhe liria do të vijë një ditë. Se të bëhej flamurit amerikan një përdosje të tillë është pa tolerueshme. Ajo skenë nuk më hiqet nga mendja. Domethënë, se ju dini ambasada përvarësia s'ka qenë large, amerikanëve kanë marrë flamurin si duket nga përvarësia amerikane dhe kishin hedhur një flamur shumë i madh, në mesin e flamurit ishte ai i armatosur, ai ushtarau, polica, domethënë diçka si paramilitare, çfarë mund të ketë qenë, e të pilibile dhe nuk guxonim edhe atë shumë ta shikonim se mund të largonte nga kolona dhe të përshkatonte në vend, që është për të tmerrshme, çfarë përjetimi ka qenë ajo. Po, ka Qafa e stacion trenit, ajo natë. Ka gjetë doda tash apo drejta? Jo drejt, domethënë stacioni e kurrëdor ku është edhe sot aty. Edhe atë Qëndru një natë deri në mëngjes as gjumë s'kem bë, se nuk dinim çka po ndodh, as dëgjoheshin lart te pjesa e Arbërisë, domethënë Dragodani si quhej, dëgjoheshin ndër rafale. Më ta thon drejtën, kam thënë edhe gruas, kujdes, po ju hidhemi fëmijës ose vinë na përshkatojnë. Kam llogaritë dhe na përshkatojnë. Domethënë asë gjendje psiqike ka qenë, që kam qenë thjesht i përgatitur që do të vinë të na masakrojnë, sepse ishim në qiell të hapur, gjithanë krizma automatikësh, rafalesh, ishim në mëshirë të si thuhet Zotit. Të nesër me erdhën trenat që kafshë të ngarkuar, 24 vet kam numëruar, kam qenë në një kupe, 24. Edhe nuk e dija do të na çojnë nga lart për Serbi, do të na çojnë për Nish, për Kradev, në fushë Kosovë, domethënë mori drejtim nga Shkupi. Ishte një optimizëm, domethënë. Po aty ishte me fat një tren para nesh, kishte pas shumë tortura. Fati treni ynë nuk pati, edhe pse më përjetova një damje të familjes, gjysmë e familjes në një vagon tjetër, gjysmë se ishte pamundur atë mizeri njerëzish. Edhe deri kur na zbritën në Han të Lezit, nuk dija çka ka ndodhur as me familjen, çka ka ndodhur me pjesën tjetër. Kam pastaj nëpërmes binarëve të Kurrudhës, kaluam në pjesën e Bllacës, ajo pjesa fushore që ka qenë, më thënë pjesa, si ta them, toke askuj që thuhet, mes dy kufive, edhe një javë ditën ka pas skena, kanë qenë 200-300.000 njerëz. Që shu bashkët me familje më ndë? Po, në atë zbritjen që na zbritën nga treni, pastaj u gjetëm, këshën qenë në një vagon tjetër, edhe kur zbritëm, pastaj kur erdhëm në atë hapësirë, natyrisht kaluam natën e parë, nuk dinim çfarë do të ndodhë. Një natë, binte shi, binte një ftoftë, një dimër, mërshëm. Ai dimër s'ka qenë, se ishte pranverave që kishte ardhur, se ishte 29, 30, në një prill mandej kaloj, domethënë dikur me 6 prill kem shku në Korçë. Po filloi të nxehet koha, të mos vinte urdhri që të shohej Bllaca aty plastë kolera, smundjet e rënda, sepse filloi të nxehet koha, beturina njerëzit kishin si ajo mizeria njerëzve, 200.000 njerëz, tash para mendoje çfarë beturina është, çfarë ndodh në atë kamp. Ne kam përshkruar tonë, kam librin Toka shqiptare që kam shkruar sa kam qenë Korçë, është botuar në vazhdim, nuk kam ditë që do të bëhet libër. Çdo javë përshtypjet e mia, të qoftë Bllacës, qoftë të jetës në Korçë, qoftë reminiscenca të jetës të përparshme, shkruaja dhe botoheshin në një gazetë lokale në sitin Pogradec. Edhe qëndruam 100 ditë, ajo botuesja Afroviti Gusha më kërkoi edhe disa vazhdime të leja, se pastaj ndodhi fati që hynë forcat e NATO-s në Kosovë, edhe u kthyem
gjithë, me aeroplan, me helikopter të natës, nga Korça në Kuks në kanë sjellë. Po ishin forcat e natës, me helikopter në kanë sjellë. Ata helikopterët e mëdhenj 25-26 vjet kam numëruar, kemi qenë bord të helikopterit. Domethënë me të ne 2 familjet e fundit, edhe prej Korçës, bile është ajo pjesa e Drenovës, ku ka origjinën vendinën Aleksandër Stavri Drenova Azdreni, që është shkruesi i himnit kombëtar shqiptar. Mandej është edhe Boboshtica, ishte afër, Korça, në farë mënyre është ndjepi i kulturës shqiptare në Korçë. Edhe unë jam inkuadruar shumë në rrjedhat e kulturës. Jam me njëherë, më thonë edhe pjesën e shkrimtarëve, teatrit, muzikës, gjitha edhe habiteshin që si ne njihnim atë mentalitet, atë filozofi, atë zhvillim. Korça është në qytetet që ka tradit nga kulturore, shkova, vizitova shkollën e parë të Vashave, shkollën e parë që u hapë ABC-ja, jo muzeu, shkolla e parë e Pandelis së Tirit që u hapë. Pastaj s'kishte vend që s'ishte monument Korça dhe më thonë atë tragedi, atë vështirësi që kishim si refugjat, kishte diçka pozitive, më thonë me plotësu pak jetën në ato rrethana. Edhe doli libri, Toka shqiptare është shkruar dhe është botuar në vazhdime, pastaj botuesja i Mlëdhi, ato gjitha, edhe bo libër, një libër që faktikisht janë përjetimet e mia, qoftë në Korçë, qoftë disa reminiscenca të jetës të mëhershme të përfshira në atë libër. Ja kështu. U keni qëndruar në poshtë, a keni qëndruar të ndaj familje? U tregu një familje vullnetare, na i dha hapësinë, kishte qenë një banesës e bosh, sepse pronari sa jetonte në Greqi, punonte, edhe banesa ka qenë një dhomë dhe i kuzhinë, një dhomë dhe i kuzhinë. Edhe gjithë familja dhe kisha dhe nanën atër në gjallë, edhe kemi jetu aty në 100 ditë. Pastaj kur hynë forcat, nana me motrën edhe me djalë timin erdhen me njëherë, ndërsa unë kisha një angazhim se përpiqesha ta realizoja dramën për nanën Tereze, se ishte në program. Nuk pat fat, atëherë nuk kthym, ishte urdhërisht të ktheheshim. Edhe ndodhi kjo e helikopterëve. Kur u kthyt? Dikun te 5-16 korriku. Çu gjetët? Për fat kishte pas disa dëmtime, por jo në masën që kam pas frikë. Dëmtime do vjedhit kompjuterme ose në i printer ose në një diçka. Po për fat substanca e librit, pasuria ime memba dhe biblioteka ishte rujt. Unë kam përdor pak një mjeshtri, kam hedh librat në tokë, nga vitrinat, që të krijohet përshtypja nëse vjen ai kontroll, krijohet përshtypja që pas ka qenë dikush para nesh, edhe që kanë librat para rëndësishëm, domethënë kam hedh tokë. Gjithë librat, dikun mbi 10.000 tituj kanë qenë të librit bibliotekës personale, po flas, jo të botimeve që kam pas dikun tjetër. Ka qenë një lloj si garazh, si s'lënte përshtypje që ka libra, që mos krijohej diçka domethënë me njëherë dhe ka kaluar ajo kështu si pavrejtshëm. Shumë mjeshtria është i kamuflosh gjërat. Ju dini edhe tanksat kamuflohen me do gjethe, me do degza, që mos shihet që është tanks, ha. Domethënë ka edhe në çdo duhet ta fusësh edhe artin, edhe se arti luftarak është shumë interesant. Është art mbet, është filozofi mbet edhe njeriu duke lexuar mëson. Çka vazhdo jeta juaj mbas? Po ishte në fakt ishte shumë e vështirë, duhej kredite edhe bankat e para, kur duhet kredia e parë me BK, ata marrën pas një periudhë shumë shkurt. E organizuan panajirin e parë, erdhën libra nga Shqipëria, u hap tregu, u krijuan mundësitë. Qëllimi ka qenë të ndihmohen botuesit. Pavarësisht se zhvillimi ka edhe disa probleme, ka edhe konkurrencën, dikush ecë më shpejt, përdor brylet, i përdor disa mundësi tjera dhe unë s'kam pas ambicie kështu t'ja za, si thuhet, dikujt diellin. Kam punuar ngadalë, me kredi. Ambicjet e mia kanë qenë ta ruaj substancën, të ecë një zhvillim i ngadalshëm po i mirë dhe ja kam dalë. Sa libra keni botuar deri tash? Po kam unë kam 6 libra të botuar, i kam minimum një 7-8 dëshkrime, qoftë tregime, romane, drama, që pres në dritën e botimit. Për poezi kam me siguri 3-4 libra, jam shumë aktiv edhe në Facebook,
shpesh poezi kështu. Poezia është një shprehje, një lirim, domethënë, një shfryrje e emocioneve, shfryrje e ngarkesave që ka njeriu në jetën e përditshme dhe është kënaqësi. Arti është diçka, arti ta plotson jetën, unë jam plot. Tash, sidomos tash që kam dalë në pension, jetoj me krimtarinë, jetoj me letërsinë, jetoj me librin, me kulturën, me zhvillimet. Në fushën e artit ka ecë shumë përpara, sidomos fushën e librit në bota shqiptare. Po si shtëpi botuese kam arritur të botoj drejtar një 700 tituj, që është shumë e rëndësishme. Natyrisht, pothuajse është financimi personal dhe përpiqem të ndihmoj shumë trit. Intenca ose qëllimi im është të ndihmoj trit. Duke ditë çfarë kam përjetuar dhe duke mos pasur ndonjëherë as idenë për rrugdalje, se nganjëherë kushtohet hapësira e veprimit, kam dëshirë shumë që trit të mbështes, edhe besoj që ja kam dalë është. E din ata që kam mbështetur. Autorëve nuk i marr para kurrë për botim, përpiqem që me dijen time me ta përkryej, domethënë çdo botim që dal, po kujtoj që ja kam dalë edhe në fushën e përkthimeve, sot botoj librat më të mirë që janë trend në botë, si botoj shumë shpejt i botoj shqip. A përktheni vetë? Jo, kam përkthyes, nuk kam kohë, nga frëngjishta do të mund të përktheja, por nuk ma merr kohën, nuk duhet të merrem me vizionin, me planet, me organizimin, edhe tash llogarit me fjala 4 vitet e fundit romanat më të mira të letërsisë franceze që janë vlerësuar me çmimin Goncourt, që është Nobeli i Francës. I kam marrë drejtën e botimit dhe i kam botuar unë si shtëpi botuese. Ose Nobelet e fundit, këto 4-5 viteve të fundit, me Patrik Modianon, me Svetlana Aleksievi, që më shumë tjerë. I kapi trendet edhe romanet tjera që janë shumë trend në botë, po them, vetëm në fushën letërsisë, sepse jetoj me arritjet e letërsisë. Për mua është një satisfakcion shumë i madh që kam respektin shumë të madh nga shtëpitë botuese me renome të botës, sidomos me të Francës, Parisit, me Gallimard, Edition de Seuil, Le Marion, botues tjerë, domethënë Akt Sud. Me Akt Sud për shembull kam një raport shumë të mirë, kam botuar 2 autorë më të njohur që janë sot për sot në Francë, është Mathias Enar, edhe fituesi i konkurrit Vjem Erik Vujar, që kam raporte shumë të mira, por që është interesant në momentin kur vitin e kaluar fitoi në zgjedhje Emmanuel Macron, e bani ministrit e kulturës, emëroi ministrit e kulturës botuese në Akt Sud. Edhe, më thonë, ishte vizioni i tij. Unë pata rastin që ta shoh për së afërmi në ceremoninë e hapjes të panajirit të Frankfurtit, ku ishte mysafir e panajirit Franca, dhe në ceremoninë e hapjes ishte Emmanuel Macron dhe Angela Merkel. Ishte një kënaqësi e madhe që kishte ftesën nga organizatori që të jesh pjesë e atij evenimenti, domethënë atij aktiviteti. Është kënaqësi. Vetëm se kam kontribuar diçka në fushën e librit që organizatori të fton që të jesh pjesë e atij aktiviteti. Ose bie fjala Salon de Livre që majt para një muaji në Paris, takova se kisha larg as presidentin Macron, por në një nga ditët shfrytëzova rastin, nënshkruante librin kryeministri i Francës, Edouard Philippe, mora drejtën e botimit, libri është i gatshëm për panajirin e ardhshëm Prishtinës, pas një 2 auditësh do të jetë i gatshëm libri. Këtë e ka lexuesi ynë dhe titulli shumë interesant, njerëzit që lexojnë. Domethënë kapet me fenomenin e lexueshmërisë, që neve kemi nevojë shumë që ta afirmojmë edhe ta ndikojmë në shprehimin e leximit, sepse arsimi ynë, familja jonë, mjedisi jonë, shoqëria jonë duhet bëjt pamundurën që të krijoj, të kultivoj shprehinë e leximit, sepse kem arrit, sepse gjitha ato që kam arrit unë vetë, ai fëmia i fshatit që ka ardhur 4 vjeç në Prishtinë, që kam arritur diçka, nëse kam arrit duke falendëruar leximit. Nëse nuk keni diçka më shtu, zotni Zeneli, faleminderit shumë për informacion. Faleminderit për ju, ishte një kënaqësi, mundova ta shpalos pak mbi trasha, si thuhet, një jetë me librin edhe
do t'isha falenderues se kam arrit them diçka. Faleminderit shumë.